Nuk është gjithçka e përfunduar, sigurisht që kjo na jep mundësi dhe qetësi për të shkuar më tej. Ne kemi edhe në ndeshje të grupit, edhe ato do të mundohemi bashkarisht, ashtu kështu si kemi qenë këto ndeshjet e fundit. Pavarësisht që se çka bjen ajo fitore, sigurisht që do të punojmë që atë fitore ta bëjmë për shkak se tregojmë që jemi më të merituarit në grup. Prandaj, pas përfundimit të këtij grupi, sigurisht që i kemi dy hapa të tjerë, të cilët na çojnë drejt aty ku e kemi synimin, drejt Kupës Botërore. Aq më shumë emocioni jonë është që kjo kupë mbahet në Amerikë. Amerika është një shtet i cili na ka përkrahur dhe mund të them lirisht që na ka ndihmuar të bëhemi shtet. Prandaj kthimi, satisfaksioni është i joni që përveç se njerëzve tanë të cilët kanë dhënë jetën për liri dhe për ta bërë Kosovën shtet, edhe pjesa tjetër e shtetit të cilët na kanë ndihmuar, edhe shtetet të tjera që na kanë ndihmuar miqtë tanë, me që jemi në Amerikë, kjo është një satisfaksion që Amerika e ka prej nesh, që sigurisht që ka bërë shumë mirë që një popull të tillë, një shtet të tillë e ka mundësu dhe e ka ndihmu që të bëhet shtet dhe të del në pah në vendet e Evropës dhe në të gjitha vendet tjera. Prandaj, unë i uroj të gjithë futbollistët, shtabin teknik, ekipin organizativ dhe po ashtu edhe Dardanët, juve gjithsesi gazetarë të cilët keni përcjellë dhe ju lus që të jeni afër këtyre njerëzve dhe sidomos më së shumti lavdata dhe më së shumti jemi krenar me këtë ekip, me këta të cilët janë, me ata të cilët ishin më herët dhe dhanë kontributin, po gjithsesi edhe me këta që vijnë. Pra, në fund, uroj dhe shpresoj që të jemi bashkë në Amerikë dhe pikërisht këto rezultate dhe këtë kualifikim për 9 vite shtet, që është një rezultat tashmë pa modesti po e them që s'e ka arrit asnjë shtet edhe vetë Kroacia e cila ka qenë e katërta në botë, nuk e ka bërë për kaq vite shumë.